Do t'ju bëjt sop nesër të faqja e vetë. Më ka marrë me kënaqësi. Ka që thonë, ore, këj po fletë, apo ja kanë dhënë këta të INTV-s, se këj po e... Ka në një qip kështu të brëndë. Bëj thirë, dërgoni kërcenu serios, ku është kamera, serios, të pak në mos jenë ka që shalatan, edhe të pak në të trëmbe tjetër, jo që kam gjetur, kur jetë e shpje ime, unë kam shapka dhe i gjuhem televizorit. Do në blike televizorit që do japë? Jo, më se shapka në të ledhe televizorit shu, kam dërguar 1000 euro, tërhiqi dhe vetëm iq fotot, se jam unë me motën tine dhe gjithë, imajno ku arim. Në është skandal, po do të heqë. Jo, në trego, hëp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 
Blendi nuk ka planuar të flasë për arsyen e vetme që nuk ka qenë dakord që ti të vijë në Shqipëri. Është e vërtet kjo? Një kat më lart, çdo të shtunë, ora 17.